الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فلندريمي تقون الله تمادروار باشا مشير الله تلوتيت متميرا متسنشرتا ثمتا برزمر تاتشوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم فمين تي شوك تتي ذا تجيث أطات تسيلت كان ديكور ديكين ذا دوت واجدين تان ديكين روغن تيوري دير نديتين أجيكيميت لازن دروار نسيب سيمتار nësi musliman, nësi pasos të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, jemi falëndërues që Allah subhanahu wa ta'ala në ka bërë musliman dhe adim vlerën islamit, dhe saher që shohim dikant i cili nuk është i uzum, themi alhamdulillah. Vetëm është një çështje të cilës ne mendoj se pak ja bëjmë muhabetin, apo ndryshe thonë duket se sikur se e kena harru qëllimin e udhëzimit ton, apo raportin ton, apo pozitën ton në raport me këtë pjesë të rëndësishme të fesë ton. Jemi të udhëzuar është e vërtet, jemi në këtë rrugë është e vërtet, por dita ditës çuditemi dhe shohim njerëz të cilët ndoshta dikur e kanë falë namazin, njerëz të cilët ndoshta dikur kanë agjëru, gratë të cilat ndoshta dikur kanë qenë me mbules, më nuk janë. Kanë qenë në mesin tonë në safe, më nuk janë. Pse kanë vdekur? Jo, janë të gjallë. Por shka? E kanë lanë udhëzimin Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj prej çështjeve shumë të rëndësishme në dinin tonë është el istikame. Të qëndrosh në dinin e Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk mi afton vetëm ti jesh i udhëzuar. Andaj, do të shohësh se shumë nga njerëzit ju ka ardhur e vërteta. Shumë prej njerëzve e kanë kuptuar të vërtetën. Shumë prej njerëzve kanë nisë ta praktikojnë të vërtetën. Jo të gjithë kanë qëndru deri në fund. Kjo është njëjë si çështje e garës. Shumë njerëz hynë në garë. Shumë ekipe hynë në garë. Jo të gjitha qëndrojnë deri në fund. Bin në garë, në maraton, se më thonë rruga jonë për të kalos subhanahu wa ta'ala është e gjatë, edhe pse dunjaja është e shkurt, është e gjatë se përballosh me shumë sende gjatë jetës. Në maraton, kur dalin në vrapime, vetëm ata të cilët kanë qenë të përgatitur mirë, kanë qëndruar fort, nuk i kanë devijuar rrugën, janë ata të cilët mbrin në fund. Ka mundësi më rrini pari, ka mundësi më rrini dyti, i dhjeti, a më logaritit se ka rritur në finish. Qëka dhe me thonë el istikame? Istikame në gjuhën arabe dhe me thonë kerime të dullu alel e atidel, ose ademel e uvijgjegj. Istikame është fjalë e cila aludon në diçka të drejt dhe të vazhdueshme, dhe është i kundër ta e devijimeve dhe kthesave. Pra, mustekim, tariq mustekim, është rruga e drejt. Si kur i thu dikuj, e, si qkoj piktu dheri në fund, për njëmi në këqobës atë dheri atje në fund, thot vazhdo vetëm drejt, mos kthe as në djath, as majt. Në arabisht, quhet tariq mustekim, rrug e drejt. Në shëriat, djetarët, disa kanë thonë, është pasimi i Kur'anit dhe i sonetit të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Ndërsa definicionin, më thonë, një dhe definicionet më të bukra është hiet tiba, është pasimi li tariqa el Muhammedije, të rrugës e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, bit të khalluki, duke shoqru me edukat dhe moral, lë mërdije, me të cilën është i knaqë të Allahu subhanahu wa ta'ala. La sejrun mal hewa wal ebtida, dhe nuk ka asnjë rrugtim
i cili është i mbështetur në dëshirë, në epsh, e asë nuk është rrugë e shpikur. Që këtë me thonë kjo? Allah subhanahu wa ta'ala thëtë në suratul Qasas, ajeti 50, fa in lam yastajibu lek, në qofë se ato nuk po të përgjigjen ty në këtë rrugë, dije se ato pa, po e pasojnë hevanë e tyre. Vëzër, shembulli jonë që shkëm të kallahu subhanahu wa ta'ala është shembulli i këtyre të cilët për shembull janë nisur për në gurbet, ose janë nisur për ndonjë vend. Dhe e din se, kër e shikon në atë hartën ose në GPS, e din se kjo rrugë, piktu deri në Gjermani, piktu deri në Austri, piktu deri atje, shkohet në këtë drejtim. Dhe në që se dënë me mërit, qka duhet me bo? A është vetëm të nisem? A mi afton që vetëm të nisem dhe logaritet që ja kom arrit që limit, jo. Shumë për neve nisem, të pytë, si është rruga Allahut dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, ti i thu, kjo është rruga Allahut dhe kjo është rruga pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Thotë mirë, edhe hynë aty. Si hynë në rrugë, nuk shkon pa kohë, del pitrakës. Dikush del, thotë e len rrugën komplet. Neve thotë se unën, së mund të shkojë në andaj. Dhe mbetën i dështum. Dikush tjetër thotë po, unë po shkoj. Si është drejt, apo? Të ndjek i këtu, njerë i shkuti për këtu shkon, në me thonë preshev, në kumano, preshev, pas ta i vazhdojnë, ja kalzon t'i rrugën. A i thotë në regullë, kom që e kom GPS-in. A GPS-i thotë drejt, kë këthen djaftë. A i thotë vazhdo drejt, kë hynë majtë. Ola, këmena, më duket kjo rrugë e mirë. Edhe vazhdojnë. Ky person, a do t'arrinë qëllimin e ti? Nuk e arrinë. Dhe për këtë e ka pru pejgamberi sallallahu alejhi vesellem vëzën një shembull shumë interesant. Ka në hadith të pejgamberi sallallahu alejhi vesellem që e shënon Abdullah ibn Mesudi dhe Imam Ahmedi e ka shënuar në librin e tij dhe hadithi është i mirë. Thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, daraballahu siratan mustaqima. Allah subhanahu wa taala ka sjell shembull rrugën e drejtë. Siratul mustaqim, rrugën e drejtë të Allahut subhanahu wa taala. Thot dhe në anët e ti ka e bua bum mu fetteha. Ka disa, do me thonë dyë, të hapura. Dhe këto dyrë janë të mbuluara me perde. Janë të mbuluara me perde. Dhe këtë thirësi, thot ka, thot në rasë sirat, në filim të rrugës, do me thonë ati në kry, pjesën e nalë të rrugës, ka një thirës, i cili i thret njerëzit, o ju njerëz, mos ktheni djathtë majt. Mos ktheni djathtë majt. Dhe ka një thirës tjetër, i cili thot, mos ju përgjizni dhe mos hyni në për këto dyër. Pra ka thirës, i cili thot, vazhdoj rrugën, dhe këtë tjetëri thot, mos hyni në për këto dyër. Dhe thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot, a i thirë si kryesor është Kurani, fjala Allah dhe fjala e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Ky thirë si cili thot, mos hyn këtu, a i thot, pasoj e rrugën e drejt, ky tjetër thot, e, mos hyn këtu, është ajo pjesa e mirë që është në zemrën e njeriu. A i e këshilon, mos hyn këtu, ndërsa këto dyer që i shifni, çdo derë është një rrugë e devijimit. Çdo derë është një rrugë e devijimit. Dhe njeriu në jetën e tij vëzër, sa herë që i hyn një derës haramit, dije se ka dalë pi autostrade. Ka dalë pi autostrade. Dhe ka hyrë në rrugë e cila e dëmton atë. Dhe sa ma thellë që ndronë në atë rrugë, aqë ma shumë dëmtohet a i si person. Ose nuk do të kthehet mo kur andej, ose do të kthehet dhe do të vonohet shumë pas tjerëve. Ato tjerët kanë mrit, do me thonë dritën e djelë, tanën janë të gatshëm për punë, ti ka shku dhe një jafë, ta provej këtë, ta provej dhe këtë, ta provej dhe atjetër, ta provej atjetër. Kështë vëzër shimbull jonë me mëkatet,
Kjo shembulli jon me devijimet, pa marë parasysh, a janë harame, apo janë bidate? A janë pasim i epshit në haram, apo janë pasim i epshit në adhurim? Dyjat janë që të largujnë nga rrugë Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ato janë rrugë, po, edhe ajo është rrugë. Vetëm se është e gabume. Dhe ai cili na ka dizajnu, inxhinieri rrugës që na tregon pikto si të shkojmë atje, është Allah subhanahu wa taala. Dhe shpjeguesi shenja që na i ka lënë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë këtu do të ndalesh. Këtu do të shkosh, të lejohet të shkosh më shpejt. Këtu të lejohet më ka dal. Këtu nuk lejohet te kalimi. Këtu të lejohet te kalimi. Këtu duhet ta marrësh trakën e parë. Nëse je kamion, nuk lejohet mbi 80. Nëse je me veturë më të vogël, duhet kështu. Nëse je me motor, duhet gjithën e ka shpjeguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa herë që ta thyem rregullin e tij, do të pasojmë ne në këtë rrugë. Dhe ka mundësi të jetë shkatrim për neve. Sa njerëz kanë ndodhur që kanë kundërshtuar një sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë arsye devijimit të tyre. Sa njerëz kanë qenë të cilët se kanë marrë një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe janë bën nga grupet e devijuar. Dhe sa njerëz kanë qenë të cilët nuk i kanë ndjek rrugën Allahu subhanahu wa taala dhe kanë përfunduar si të devijuar apo kanë përfunduar në grupet e devijuar. Andaj vëzër, ne si besimtar jemi të urdhëruar, përveç se kena pranuar që të nisemi në këtë rrugë, dojmë të arrijmë qëllimit, jemi të sinqert, duhet të qëndrojmë në këtë rrugë. Rrugicat janë të shumta, të këqijat janë të shumta, smundjet janë të shumta, shërimi është një. A ke pasi thojnë, e ka kancerin, e ka gripin, ka problem me vesht, ka problem me mushkrit, ka problem me vesht, ka problem me veshkat, ka problem me frymëmarrje, ka problem me kokën, ka problem me kamën, ka problem, do të thonë, gjithë ato çka janë, ose është i smut pi kamë, është i smut, është i smut, është i smut, është i smut, dhe gjithë ato lloje të ndryshme. Pasi që shërohet, çka thonë? Është shëru. Se shërimi është një. Shërimi është një. Smundjet janë të shumta. Rruga e vërtet është një. Rrugicat tjera janë të shumta. Dhe për këtë Allah subhanahu wa ta'ala ka thënë Allahu waliyu alladhina amanu. Allahu është mik, është mbrojtës i atyre të cilët besojnë. Çka ndodh? Thot Allah subhanahu wa ta'ala, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Ai nxjerr ata nga errësira të devijimeve. Njëri ka qenë mushrik, njëri ka qenë, do të thonë, zjarputist, tjetri se ka besuar Allahun, tjetri ka besuar një idhull, tjetri ka besuar dy idhull tjerë, tjetri ka besuar 56 idhuj, tjetri nuk ka besuar kërkan, tjetri ka qenë, do të thonë, krishter, tjetri ka qenë Allahu subhanahu wa ta'ala, kur nxjerr nga këto errësira ku nxjerr sa drita? Min adh-dhulumati ila an-nur, një dritë. Ndërsa ato të cilët, thotë Allah subhanahu wa ta'ala, dhe ato të cilët, kanë devijuar ledhine keferu, eulia humu shejton. Ndërsa ato të cilët kanë bo kufër, jënë mësë besimtar, bi këtyre është kush, është shejtani. I nëzirë ku, nga ku i nëzirë, mine nuri i le dhulumat. Nga një dritë që është e vërteta, në përërsirat ndryshme. E jona është vëzët të qëndrojna në këtë dritë. E jona është mos devijojmë nga kjo dritë. E jona është t'jemi të përqëndruar. Gjdo devijim pa marë parasysh cilën derë është nga ato dyje që i ka përshu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dije se të kanë zerë pi rrugës tënde. Dhe për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shkretirë ka marë sahabeve dhe ja ka vizitu, ja ka, do me thonë, vizatuar një vit të drejtë. Dhe pastaj ka vizatuar vija kënde. Në djath dhe në të majt. Dhe ka thonë, kjo rruga është sirat el mustaqim, rruga e drejt që të shpije të kalla subhanahu wa ta'ala. Të tjera të jenë rrugica. Dhe në gjdo rrugic, në himje nësa ki nga një qka? Nga një shejtan. Nga një shejtan.
Te që thret në alkohol, e ke një shejtan. Që thret në kazino, e ke një shejtan. Që thret në kafe me haram, e ke një shejtan. Që thret në cigare, e ke një shejtan. Që thret të lash dinin Allah subhanahu wa taala, e ke një shejtan. Thrasin, këto janë thirrsa. E jona është qëndrojmë në rrugën Allah subhanahu wa taala. Mirë, edhe për këtë Omeri radiallahu anhu ka thanë, të qëndrojsh në sirat al mustaqim është të qëndrojsh pa hy në ndalesat e Allah subhanahu wa taala që ti ka ndalu, dhe të vazhdojsh në urdhra që të ka urdhru, pra të vazhdojsh për para. Thot dhe të mos shkojsh si kurse shkon gjarpni. Herrin mirë, pasaj e merë një këthes, hynë anena ka i rruga, pe anena hynë këtë rrugën tjetër. Dhe ti çuditesh me atë, kur e shef si një dit ka deviju. Pse? Po një dit i ka hyrë kësaj, pasaj ka kësy ka jo tjetra. Tash njerëzit nuk shkojnë si gjarpni, tash këthejnë. E shef, pin një qësh, ka kësy një qësh tjetër. Dje u shtu zu, mas një javë i ka marë mendimet ma ekstreme, ti çuditesh kurbe, mashallah. Mas javën tjetër e ka shu ketë kara poshtë, pastaj është bo dietar, pastaj mufti, pastaj këthejt prapë. Këthejnë, ma nuk shkën, si kanë shku ma para, si gjapë, një kalivizje. Omeri ka thonë edhe kjo është devijim, ma e drejtë. Ma e drejtë. Sepse çdo ikje jotja në rrugën, do me thonë, apo çdo devijim që e bënd i gjatë rrugës për të kalohë së panë atala, dije si ta dëmton kontë. Ta dëmton uftimin. Ose këmë të rëshqit vetura, këmë dalë nga traka, lëviz këndej, lëviz, lëviz, dikur rëshqet ajo. Si dhe mos na, që kena dobet, i kena gumat e dopta, i kena mjetin e dopt, flas në aspektin e besimit. Nëse kena problem më rëshqit. Edhe pse na duket veti, si këto, i ke pa ato dhe njerë del, a i ka dalë me govë tresh, ja ka vuhet a uspujnë, a i bën zas lëviz për vendit. A ti i duke se këmë di qka është. Edhe na e nashtu. Neve na duke të veti, mashallah, as levizim për vendit. Pak vjen të nartë për mundgjit, a, i dhe në dytën, as në dytën, i dhe të parën, veshtë mërina dhe rinartë. Na e nashtu. Në aspektin e besimit, kështu jena. A kur dalim ne në rrugë, na duke të veti se na jena shumë të fort. Jo, vëzë. Duhet qëndrojmë, ta mbajmë sa kena mundësi shpejtësinë, por të mos ndalojmë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, veprat më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala janë të vazhdueshmet, edhe nëse janë të pakta. Mos ndalo. Ec përpara. Mos devijo nga rruga. Edhe nëse ecën ngadal, kemi mrrit. S'është problem. Problemet tona ku janë? Ose një herë merr start, o tip temperatura. Dërzohesh. Typ temperaturë, dërzohesh. A kupton? Ose e cka dalë, a pëse ka vakt. Ato tjertë kalojnë. Ti e manë me të pare, na e cka dalë. Edhe ashtu nëzhet. Edhe ashtu kemu nëzhet. Ka dalë një dit, kemu dërzu. Shpejt shumë, edhe aty kemu dërzu. Shkojmë me mesatare, për të mos devijojmë nga rruga. Mirë. Pse është qa që rëndësishme kja? Istikamja, qëndrimi në rrugën e vërtetë. Pse është qa që rëndësishme? Dikush të dojtë, e kena kuptube, se duhet me shku në gjenet edhe o kry puna. Pa i grahim, kush si të mërin, në ti grahim. Njani, kush si të doje? Ja, nuk është kush si të doje, se nuk mërin. Duhet qëndrësh. Pse është rëndësishme? Djetarët kanë përmendur disa arsye, unë i kanë përmledhur disa nga ata. E para, është kërkes hynore. Është kërkes hynore. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, o me jetë të bi, gajre lë islami dine, felen ju kubele min. Kush mundohet me arrit të kallahu subhanahu wa ta'ala dhe me gjithë Allah subhanahu wa ta'ala të knaqur me te, me diçka tjetër përveç islamit, nuk i pranohet. S'pranohet. Ka qenë burri mirëve, ka qenë a mos ka qenë musliman. Kam rrit gabimaj. Burri mirë, po, ama adres tjetër është. Tek Allahu s'mundet. Tek Allahu nuk mund. Si dikush për shembull, se unë kam qef mi marr shembull nga përditshmëria që më qenë çafta. Dikush do më shku numre. Tamam, dikush do më shku numre. Edhe
Ky e merr pasaportën, ky tjetri e merr pasaportën dhe ja vendos vizën. Dhe dy shkojnë në aeroport. Selam aleikum i thot njëri, selam aleikum tjetri i thot. Ky i thot du me shku numre. Thot bëma pasaportën. E ke vizën po. Tjetri e pasaportën. Thot edhe unë du me shku numre. Thot ku e ke vizën? Thot valla vizën s'kam kërkuj si kom bo keqën. Unë jam shumë burri mirë. Valla, u shumë njëri mirë, më kërkuj keqë si kom bo. I kom një mu fukaras, i kom një mu. A i ke vizën? Ja. Na falë. A të merë? Nuk të merë. Kështu është qështja për të kalau subhanahu wa taala. Viza për me shku kja aj, është me qenë musliman. Për me qenë musliman, duhet që ndrësh dherin fund musliman. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka nga njerëzit, të cilët, në sytë e njerëzve bojnë vepra të cilët janë për vepra të banorëve gjenetit. Vjen para vdekjes se ti sa një brëli afrohet vdekja, fillon me bo vepra banorëve gjenemit dhe përfundon në zjam gjenemit. Inna me l'amalu bil khawatim, vepra të mvarën si pas përfundimit vësë. Në fund duesh me arrit, nuk ka, unë jom nisë. Për ti a e nisë, rësë e nisë, kaltoma kem rrit, me mrrit është kresoria, a në pra duhet pasohet rruga. E dyta vëzër, është të qëndrësh në këtë rrugë është implementim dhe realizimi asaj për cilën jena krijuar. Allah kur ka thënë wa ma khalaqtul jinna wal insa, nuk i kam kriju xhenet dhe njerëzit për asgjë tjetër përveç se të më adhurojnë mua. A është qëllimi që të adhurojnë a vesh një javë, a një dy javë, apo të adhurojnë gjatë gjithë jetës deri kur të takojmë Allahun subhanahu wa taala? Gjithë jetës. Po duhet të qëndrojmë këtë. Po mirë. A bën të adhurojnë si kena qefna? Në ka thonë me adhuru po. E nga në ju falin 5 reqate, do me thonë 5 namazë gjatë ditës, une kom i falë 7. Une adhuroj Allah. A ke drejt? Ja. Pse? E thamë këtë definicioni. Të qëndrojsh në rrugë dhe të pasoj shkëndë. Kurani në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kjo është qëndri istikamja. Në vëzër, në qofë se ne qëndrëm rrugë, e kena realizuat për cilën kena ardhë. Në qofë se ne qëndrëm një 5 vjetë, pas ta i lëshojmë, ku gjatë s'kena bo? Për këndrazi, do t'a shifni, këto e në ma keqë. Ma keqë që ka i punën. Këto që ka ikë herë në djathë, herë majtë, për plasa dhe në fund nuk mëri. Allah unë arrujtë. E treta është, aqë që është me rëndësi istikamja, a që është me rëndësi, që Allah subhanahu wa taala në ka bo, gjdo herë kur ta falim namazin farz, ta kërkojmë këtë, jo vetëm farz. Po edhe sonetet kur ti falim, ta kërkojmë këtë. Edhe vitrin kur ta falim, e kërkojmë këtë. Në gjdo namaz, jo. Në gjdo reqat. Jo vetëm kaq, po Allah e ka bo kusht që mu të pranu namazi. Nuk i kërkove këtë s'pranohet namazi. Në suratul Fatiha. Ihdina siratal mustaqim. Pse bojna këtë dua, a me ndodh dikush, pse thomë unë kur falem ihdina siratal mustaqim? A s'jom i uzum? A nuk jom rrugën e vërtet? A s'ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam rrugën e vërtet? Pse lexohet kjo për çdo ditë? O Zot, ma mundsa që të vazhdoj të qëndrojnë këtë rrugë. E thu 5 herë, gjatë 5 namazeve ditore, në çdo recitat. Me se thonë suretul Fatiha nuk ke namaz. Vëzër, të je për është më rëndësi. Istë qëndrësh dhe në fundë është shumë më rëndësi. Tjetër arsye, është, e ka urdhru pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, që ta kërkon këtë. Aqë është brengos pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam për qëndru, do me thonë për të vazhdojnë qëndron dhe në fundë, dërisa ja Allah subhanahu wa taala ka thonë fastaqim kama umirt. Ka thonë qëndron këtë rrugë. Qëndron këtë rrugë ashtu siç je urdhëruar qëndrosh, jo si ke qefti. Na, jo me qëndron këtë rrugë si kena qef na, jo, si na ka mësua Allah subhanahu wa taala të qëndroj. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, ato të cilët kanë bërë tobe me ty, domethënë të cilët janë besimtarë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam aq është brengos për çikat përgjithësi, derisa më ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shejbet nil hud. Surja Hud mi ka zbardh flokët. Brenga
që më ka kap me leximin e surës Hud, dhe kjo është ajetin 112 i surës Hud, pikrisht dojnë djetarët kjo ajet, që ndra dhe rinë fund. Pegamberi është mërzit, po. Pegamberi, sallallahu aleyhu sallam, është mërzit për qëndrimin dhe rinë fund, dresa janë zbardhuar flokët nga kjo brengë. Jo vetëm pegamberi, sallallahu aleyhu sallam, po edhe pegamberet të tjerë, Musa aleyhu sallam, si shka ardë, Musa aleyhu sallam dhe, në më thonë është përmend në surët Yunus, ajeti 89, thotë Allah subhanahu wa ta'ala, kale katë u gjibet, da'u atë kuma, fastaqima, ka thonë ju është pranuar lutja juaj, vazhdoni dytë të qëndroni dherin fund në rrugën e vërtet. Vazhdoni me istikame, Musa ti dhe Haruni qëndroni në vërtetën, dherin fund, kanë qenë pengamer, për çka janë urdhruar vlezër, wala të dhau, ka thonë e mos bëni, ku ti kaloni kufit, dilni për kësaj rrugës, tyni në për ata rrugicat, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala e din shumë mirë atë cilën një veprani. Tjetër rëndësi vlezër e istikames, e të vazhdimi qëndrimit këtë rrugë, është se ne jemi porositur, ka ardhë Sufjan ibn Abdullah al-Thaqafi në hadithin Imam Ahmedit, ka thanë, ja Rasulullah, kulli fil islami kelimeten, ka thanë, ja Rasulullah, ma jep një këshil në islame, du me thonë me kuptim, pas cilit, s'ka me pas nevoj me pyta s'kant. Ka thanë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kull, amen tu billah, thumë stakim. Thuaj, se unë e besovë Allahun subhanu wa ta'ala, pastaj vazhdo të qëndrash këtë rrugë. Pastaj ka thonë, vazhdo të qëndrosh, nuk o punëve shme thonë, la ilahe në Allah, unë jam musliman. Jo, duesh me qëndru. Së me aftonëve shme thonë, duhet qëndrim vëzër. Andaj, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, me miliona këshilla ka mund t'ja thotë. Çka i ka thonë? Ka thonë, kul amen të billah, dëshmoje se musliman, e pastaj qëndron këtë dëshmi. Kjo është problematikë sot kena. Në gjitha kufit, në gjitha dyert hym, kur i thu, e, po pse bëj kështu? Pse ti kështu? Mi bëj edhe unë jam musliman. Nuk mi afton me thonë unë jam musliman. Nuk mi afton. Duhet çka? Qëndrojmë. Qëndrojmë. Deri sa pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem kanë shku të pejgamberi, dhe ka thot, më thonë transmitusi, thot në ka dhonë këshilë, nga të cilët dridhen zemrat dhe lotojnë sytë, i kena thonë ja Rasulullah. Sikur se është këshila e dikuj cili dëshiron të ndahet nga ne, në porosit me diçka, dhe porosia cili, ati cili do të ndahet, si është? A është e njëjtë si porosia ati që e takon për çdo ditë? Ja. Ai kur të lën fjalë, do t'i jep më fjalët më të rëndësishme për ty. Thotë se nuk shifemi më kurrë. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, aleikum bi sunneti, wa sunnet e khulefaj rashidin. Thot, a i cili do të vjen pas meje, do të shef shumë devijime, shumë rrugica, mbahu një sunetit tim, dhe sunetit të khalifeve të mi. Kaq, ka thënë ja. Thot, dhe kaponi për të me dhëmbal. Kaponi për të me dhëmbal. Qëka do me thënë kjo? Një shembull praktikë. Në që se e ki dhe ahuth një reshen, e ki një qenë dhe ahuth një reshen. Që se është veta e kapat edhe rena të me ta. Që se vjen dikush tjetër e cili do t'ja merë, qëka e bën? Trak-trak e qënë ke dhombët matë fort. Pse? Mos milshu. Mos milshu. Dhe ne duhet t'jemi, do me thonë, në tërgon për e me e sasem, si shimë, a i cili kafshon me dhëmbalë. E kafshon se nuk ndihet sigurt për atë të cilën e posedon. Dhe ka të tillë që ja tërhekin, dojnë mja marë. Kështu është çështja jonë. Thotë mbahuni për sunetin, se do të vinë rrugica të cilët duan të amarrin sunetin tim. Dhe sunetin e sahabëve të mi. Shtëngoni fort,
varuni për te. Mos e lëshoni. Me dhëmbo, me pjesën më të fortë. Mbani dhe mos e lëshoni, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vëzër, jo vetëm kaq, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është urdhru dhe me te jemi urdhru edhe ne, që ta pasojmë këtë rrugë dhe tjerët t'i ftojmë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqima, dhe thuaj kjo është rruga, me të vërtet kjo është rruga jeme mustaqim, e drejt, më ndishni mu, dhe mos ndishni rrugica, se du t'ju devijojnë nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu në suratul Asr, pasha kohën, njëzit që janë humbje përveç atyre të cilët besojnë, pra thoi njëna musliman, pastaj, kaq, ja, u amilu, vazhdojnë të punojnë rrugën e drejt, u të wasu bil hak, dhe i këshilojnë njën i tjetri, ja këshilojnë e tjerve, aj, hajdin këtë rrugë, Allah, nuk jenë rrugën ku duhet, ke dal, e ki gabu rrugën, me qenë duke uftu dikund na, dhe jena njës bashk, me më pati mund pasyre se i këm gabu rrugën, me njërë më thilë telefon, Allah, i ki këthy gabim, këthejnë rrugë, se këthejnë ashtë. Ne shohim njerëz për çdo ditë ndjath majt hyn, kur nuk i thrasim, Allah ma bën halal, rrugën cilën ke hy, rrugicën cilën ke hy është rrugë gabim, nuk çon tek Allahu subhanahu wa taala. Të largon pi Allahu subhanahu wa taala, kthese ki gabu rrugën. Do të vanohesh në qëllimin ku jena nis. Ndoshta të mbyllen dyrt pa hyr rrugë hiç. Hajde. Për dunjë i thrasim. Për të kallohu subhanahu wa ta'ala, jo, dërsa Allah ka thonë, të vasohu bil haqqi, të vasohu bil sabër, vazhdojnë t'i thrasin dhe bëjnë sabër, duhesh me ja spjegu, ktheju, po ku jam se di, hajde pak më kënena, hajde, sabër duhet, ti një ditë më kallëzon mu, unë një ditë të kallëzoj kështu, ty dhe kështu të vazhdojmë rrugës për të kallohu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu vëzë, është arsye e shpëtimit në dunja dhe në ahiret. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ka thënë ata të cilët thonë Zoti jëm është Allahu subhanahu wa taala. Zoti jëm është Allahu. A mjafton? Jo. Thumma istaqamu, pastaj vazhdojnë të qëndrojnë këtë rrugë dhe janë vetëm ata që qëndrojnë këtë rrugë. Dhe vazhdojnë të qëndrojnë këtë rrugë, tatanazzalu alaihimul malaikatu an la takhafu wa la tahzanu, atyre do t'i zbresin melekët dhe do t'i thonë mos keni frikë, mos u mërzitni. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, dhe thot përgëzoni se ju pret xheneti të cilin ju ka premtuar Allah subhanahu wa taala. Dhe ju jeni mis të dashurit te Allah subhanahu wa taala. Andaj vëzë është shpëtim dhe rahati në këtë dunjë, në moment të vdekjes, pasi që të vdesësh dhe kur të takoj Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu vëzë është nder. Me qenë këtë rrugë është ndërë, të kanë ndërru Allahu subhanahu wa taala. Shef shumë njerëz. Çuditesh. Njëri është bërë shia, ky tjetri është bërë sufi, ky tjetri është bërë dervish, ky tjetri është bërë ky tjetri adhuron yjet, ky tjetri adhuron diçka. Ty Allahu subhanahu wa taala të kanë lënë rrugën e vërtet. Është ndërë. Të kanë ndërru Allahu subhanahu wa taala dhe duhet ta falenderojsh për këtë ndërë. Thotë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, thot inë në kërame të luzumën istikame, deri mëj math, të cilët i jepet njëriu, është vazhdimi i qëndrimi ti në rrugën e vërtet. Të vazhdojsh të qëndrojsh në rrugën e vërtet, që Allah subhanahu wa ta'ala nuk e kanë nderu robin e vetë, diçka me diçka më të madhe se sa, ta gjejnë në vendet të cilët Allahu i dënë, dhe Allah është i knaqër matë. Dhe të mos jetë në vendet të cilat Allahu i urren dhe Allahu nuk është i kënaqur me ta. Të kanë nderu Allahu subhanahu wa taala. Është të kanë nderu që çdo herë ta ka dhon pozitën çka e ka qef. A e meritojmë? S'meritojmë. Është nga mirësia dhe ndera të cilën na bën Allahu subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu vëzër, siç e thash, ta lësh këtë rrugë pasi që ke hyrë. Hynë djathë, hynë majtë, hynë djathë, hynë majtë, këtheju, këtheju për rrugës, po këtheje në hajtë se ponisim, këtheje në hajtë se ponisim, shembul dunjazë duha marë.
e ke përgjecin atje ku punon ti. Dhe i thu, e, u nisa unë sot. Kur nisa, e shonë dhe rinë ku manofil, e, së më vëzite dhe atje. I thu, e, u ktheva. Thot, pse u ktheve? Po u ktheva, haj se nisi prapë. Nisi është herën e dytë. Prapë me vëzit dhe rritikon në thu e thirë, e, u ktheva, s'po muj me vëzit. Si be thot, të dy termine po më ndronë, e më thot vitë martën, pasaj më thot vitë hanën tjetër, tash prapë më ndrove. Hajtë se vijune, pasaj prapë e thirë, dhe kështu thire, nale. A është ma e randë, apo është me randë atina me thonë më falë, kom një arsy, dheri këtë ditë s'mund me ardhë. Kjo e dyta e para, është ma e randë. Edhe kjo e dyta nuk është e letë, se të rezikohen ty. Nuk e dina, a të pranohet arsyetimi, a të pranohet, se nuk e arsyet pranueshme. Dyjet janë pa pranueshme. Ky është rasti të cilin e ka përmend Allahu subhanahu wa taala në suretun Nisa, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru. Thot ato të cilët besojnë, pastaj bëjnë kufër. Pastaj besojnë. Pastaj prapë bëjnë kufër. Thumma zdadu kufra, pastaj edhe më shumë e kanë shtu kufrin e tyre. Pra njëherë ka hynë rrugë, pasaj ka dalë. Pasaj ka hynë prapë ka dalë. Pasaj i ka gra hamena. Alo, e vështë drejtë. Allah subhanahu wa taala thotë aty në Allah nuk ja falë. Dhe asë nuk do t'ja tregon rrugën e vërtet. Andaj vëzën, nuk është talje. Nuk është hajtë se unë e këtheje na prapë. Kushtë garanton se Allah subhanahu wa taala ka më ta mundësu më këthin rrugë. Sa njerës kanë thanë, vëlla une, aj pak, vetëm ta kry këtë shkollën, pësaj une e si ta kry këtë shkollën prapë. Prapë bona muslimani mirë. Allah subhanahu wa taala ja ka, para se me përfundu shkollën, ja ka përfundu jetën. Aj tjetri, vëlla, vetëm, që se jëmë gurbet, une vesh të martoj djalin, edhe pastaj si të këthena, une vesh ko mu falë, vesh ko me lutë. A tjetri, une deli kur danë penzion. Allah subhanahu wa taala ja ka sjell melekun e vdekjes para se i ka ardhaj për mjanë në shku për penzion. Në vezën, nuk është loj. Dalja nga kjo rrug nuk është loj. Mirë, shpesh herë në linë pytje dhe thot, ojo, si pas kësaj, na kur s'munden a me qenë? S'munden a me qenë në rrugën e vërtet. Shumë problem. Ne jena dobet. A ka mundësi dhe njerë me mërshit vetura, ka mundësi. Ka mundësi, amo jone me bo drifta, jone me lujt, po lujt djath, po lujt majt, ajt se, s'ka problem. Herë për elqë, ajt për, ajt ti t'ja bëj qefin. Ajt njën i thot, hajt për hatër temti, hajt për hatër tam njëherë. Ajt jeti, ajt edhe për të hatër tem, tezja, hajt për hatër tem, këndërsoj Allahën, hajt e teze për hatër tam. Daja, hajt edhe daja, a, një pi daja, sa shef shka bon për dajen. E këndërshtan Allahën së panu atale. Këto raste janë ato të cilët nxjerrin nga rruga. A ka mundësi si njeri i dobët me gabu? Ka mundësi. Kena mundësi me gabu. Dhe për këtë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, se didu e karibu. Ka thonë, vazhdoni që ndronin këtë rrugë. Që se ju ikë pak, kujdesu një me nejtë afer. A? Jo me tikë vetura me shku arave. Jo, kujdesu me nejtë afer. Musë mu largu shumë. Se didu, u e karibu. U e pëshiru. Thot dhe përgëzononi. Kush qëndron këtu? Pra më thonë, qëndron rrugë. Në që se ik pak, i rrinë afer, prap këthehet. Dhe me thonë, mundohet këthehet. Nuk del për rrugëve. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë dhe përgëzononi. Përgëzononi për shka? Përgëzononi me mëshirë nga Allahu subhanahu wa taala. Se as kërkush nuk do të hynë në xhenet me veprat e veta. Ka thonë, asë ti, ja Rasullullah? Ka thonë, asë une. Vetëm që nëse Allah subhanahu wa taala më kaplon me mëshirën e ti. Dhe thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja alemu, dhe dini se vepra më e mirë tek Allah subhanahu wa taala është e vazhdueshmja edhe në qoftë është e pakët. Mos u dërzo. Në hadithin e sunan, hadithin e sunan, e sunan Aisha. Dhe për fund, vëzër, thot Allah subhanahu wa taala në suretul Fusilet, kul innama ana basharun mithlukum. Thuaj o Muhammed atyne, edhe un jam një njerëz sikurse ju. Edhe un jam një njerëz sikurse jeni edhe ju. Por mua çka?
juha i leje, nëma ilahukum ilahun wahid. Mua më shpallu, më ka shpallja, se me të vërtet Allah subhanahu wa taala është Zoti imi dhe jua i vetmi. Nuk ka zot tjetër cili meriton të adhuruat përveç Allahu subhanahu wa taala. Thot wastaqimu lahu fastaqimu ilayhi wastaghfiru fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Thot masi që vjen shahadeti, më një herë hyni në rrugë dhe qëndroni atë dhe vazhdoni që të pendoheni, si jemi njerëz. Jemi njerëz, gabojmë. Me çka qëndrojmë në rrugë? Me çka e balancojmë, do të thon automjetin tonë këtë rrugë? Me istighfar. Wastaghfiru. Dhe boni istighfar. A më pasi që t'jesh rrugën e drejt, dënjoni në shef gjithë ditën me të shpi kur zhjyën gjami. Shka në dhëtë më bëj istighfar? Jo, hynihen në rrugë, pastaj boni istighfar. A më ti, ke dalë për rrugës dhe thotja unë e mirë s'pëm rëshet, jo, po ti nuk jenë rrugë. Nuk jenë rrugë. Qëndrojmë rrugë, çka ndodh, gabime nga ne? Të pendohemi sinqerisht tek Allahu subhanahu wa taala dhe të vazhdojmë të ndihmojmë njëri tjetrin në këtë rrugë, rrugë Allahu subhanahu wa taala të na bën neve nga ata të cilët do të jenë të përqendruar në këtë rrugë deri kur ta takojnë Allahu subhanahu wa taala. Të jemi nga ata të cilët çdo herë do të ndjejnë frikë. Do të ndjejnë frikë sa do të mrinë mirë. Do të ndjejnë frikë se mos do të jetë dikush i cili do t'i tërheq në djathtë dhe në majt. Do t'i pengon dhe do t'ja tërheq vëmendjen nga rruga e drejtë. Lusallam subhanahu wa ta'ala, siç na ka mësuar të takojmë këtu, të takojmë në xhenetin e lartë të tij. Subhanak Allahumma hamdik, shadun la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.